Mirë mbrëma nga Fustanella! Show më i ri humorit për të gjithë familjen. Aty ku tradicionalia do të gëshetohet me modernen për të sjellë të qeshura pa fund. Unë jam Ervis Aliesi dhe do të mirëpres me një super duar tërkitje për të ndarë emocionet, barën e moderimit, por edhe skenën Sheila Haxhiraj! Mirë se erdhe në Fustanella. Mirë se ju gjeta. Ha, hyre me këmbën e djathtë? Po me këmbën e djathtë, me këmbën e djathtë. Kam 4 orë tani që them vetëm këmba djathtë, këmba djathtë, këmba djathtë. E kam përsëritur më shumë se sa skenarin. Po patjetër. Patjetër sepse ne jemi tradicional. S'kishte si ndodhte ndryshe. Tek Fustanella pra. Po. Ore kam një pyetje. Pse Fustanella? Tani të them përshkrimin që jep Google-i kur shkruan Fustanella apo arsyen pse ne jemi Fustanella? Po arsyen se Google-in e kam vetëm. Po, e drejtë. Arsyeja pse ne jemi Fustanella, Sheila, është sepse ne këtu festojmë. Këtu ne jemi autentik. Këtu është takimi i gazit dhe traditës. Këtu është Fustanella. Dhe të them të drejtën visin, dhe unë jam shumë e lumtur sot që po moderoj premierën e Fustanellës. Jo, në fakt, Sheila, duhet ta them edhe unë që jam shumë, shumë i lumtur që të kam ty sonte në ekran. Jo, faleminderit. Unë jam më i lumtur vise. Tani, Sheila, më lejo të të bind që unë jam më i lumtur se ti tani, që të kam këtu në ekran, dhe të mos e zgjasim shumë këtë muhabet. Visi, të thash që jam unë më e lumtur. Sheila, se të kemi dhe mi kesh tani, nuk dorim tani gjithë natën dhe të zihemi kush është më i lumtur. Kështu që mund të vazhdoj programin tani. E di çfarë visi, po them më mirë të ikë se kështu si e kemi nisur ne të dy, nuk do t'i vëmë kokë muhabetit. Kështu që po iki më mirë. Tani realisht më ke bër akoma dhe më të lumtur. Përcjellim me Eduard Tokidi e Sheila Haxhiraj. E vutre, besoj që ne shqiptarët jemi shumë të lumtur si popull. Por një gjë u athe me bindje. E dini se kur jemi akoma dhe më të lumtur ne? Kur vinë emigrantët. E kam fjalën kur vinë këta tanët në sezon e festash, që në valizhet e tyre kanë ato arkat e kursimit, të mbushura me lekët që kanë kursyer gjatë gjithë vitit, dhe vinë për t'i shpenzuar këtu me ne. Prandaj dhe ne jemi shumë të lumtur kur na vinë emigrantët. Ama nga ana tjetër, kur bëhet fjalë për të huajt që shpërngulen në Shqipëri si emigrant, nuk e di se nga brenda kështu na hip një lloj rebelimi i pashpjegueshëm. Themi pashpjegueshëm se jemi pikërisht ne shqiptarët, ai popull që mbajmë mbi shpinë dëmkën e emigrantëve më të padëshiruar nga gjitha vendet fqinjë. Dhe jemi pikërisht ne si popull, ata që bërtasim, ata që ngrejmë zërin duke thënë që neve nuk na përfaqëson një dele e zezë që mund të bëjë një të keqe në botë. Po, shumë e drejtës. Realisht nuk mund ta përfaqësoj një person, një kom dhe një popull. Sepse jo pak vende, neve na cilësojnë si një popull që jemi gjakënzet, që bëjmë 1001 të zeza. Tani më thoni, sa emigrant shqiptar ka në përbot? Me miliona. A nuk supozohet që ky fakt të na bëj pak më empatik në lidhje me emigrantët? Me rregull treshi, po. Por si rjedhoj, jo. Ne e cilësojmë denigruese që shumë shqiptarë detyrojnë që të punojnë vetëm në pastrim apo në ndërtim, dhe nga ana tjetër e konsiderojmë luks që t'ja ofrojmë këtë të huajve. A nuk është e vërtet kjo? Madje ne kemi arritur deri në atë pikë sa themi që Shëngjini do të kthehet në zonë të rrezikshme. Shëngjini do të kthehet në geto. Shëngjinin do t'a largojmë nga lista e vend pushimeve tona. Po që janë këto? Dhe e thënë hol, ne në nënvedien ton e dim shumë mirë arsyen e këti refuzimi. Po, ta themi troq, ne nuk pranojmë dot njerës ndryshe nga ne. Po, sepse po të ishin këta emigrantët, po të ishin francez, apo italian, edhe status në Facebook do e bënim kur të na thonin ciao ragazzo, apo bonjour garçon, edhe status do e bënim. Tani pikpyetja është, a do të pajtojmi ne me faktin që Shqipëria t'i mirëpres krahapur këta emigrant?
ashtu siç ne do donim që bota t'i mirëpriste bashkëdhjetarët tan? Kjo mbet për tu parë. E në fund fundit, ata do t'jenë thjesht përkohësisht këtu. Por një gjë ne duhet ta kemi në vëmendje. Çfarë do bësh, do të të bëjnë. Një gjë tjetër unë e them me bindje. Nuk ka familje shqiptare që të mos ketë një familjar apo një të afërm në emigrim. Nisur nga ky fakt, hapi një zemrë në njerëz. Ata janë nevojtar. Ashtu siç kanë qenë dhe janë të gjithë bashkëdhjetarët tan që kanë shkuar në emigrim në përbot me gjithë sakrificat e tyre, me gjithë mundin e tyre për një jetë më të mirë, për një të ardhme më të mirë. Tani erdhi momenti të zbulojmë një surprizë shumë të këndshme. Ai që do të vi tani është një artist i madh. Një artist që ja ka kushtuar jetën e tij skenës dhe ekranit. Mund ta them me plot gojë që ai është një kolos i humorit shqiptar ndër vite. Por është dhe shumë simpatik. Mirëprisni në skenë Sejfullah Miftari. Mirëmbrëma, Cege. Mirëmbrëma. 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 Pa dyshim, Eduard Rokiti e merituar. Cege, mirë se erdhe në Fustanella. Mirë se gjeta. Tani, lista e skeqeve tuaja është shumë e gjatë, por neve duam të risjellim në vëmendje sot një skeq të vitit 1982, Alo Ushnja. A, po. Alo Ushnja, ndërkohë, shikojmë dhe Cegen me kaçurela. Cila jam unë? Po pse, shtyj në pun ty, se mos do bësh krushkime muati. Aq një tjeta. Na me Lenora, po pushimit ku i kalove, maj, në Pogradec të trashigosh me nuse, jetë të lumëtur, po prit më rëshok që ke lapa lapa të jo, prit se të lithunë, na me Lenora, po si i kërën me si, ti li këto pëllë që telefon, ik më i lapa zane, ajtë më rëshok foli, foli më rëshok se u lirua linja, si nuk e shok për shokje, ua, ha, grua me zekaj trashtu kam parën, po të kemë baritone, maj, na me na më sunze, nga shtë pjesike, gjyshe si ta qua, sa kuna ta keme, ua. Ao, Ushnja, Ushnja, më jep Munalin. Ao, Munalia, Munalia, ori moj, Munalia, ori moj, ori. Cege, tani, unë mund të thrasë Cege, se jemi dhe patriot, apo jo? Në marrë që po, se po Cege më njojnë, këmë njojnë për Sejfullah Miftari. Po. Cege, tani, qëfar moshe ke pasur në ato vite? 32 vjeç. 32 vjeç. Pikërisht 32 vjeç. Tani, gjithë jemi kurios të dim kush kanë qenë autorët e skeqit, regjizorët, ideatorët. Regjizorët ka qenë Sherimita dhe materiali shpoj Sherimitës. Dhe materiali Ushnja, u paraqit të e grupi aktorve dhe asnjëri nuk e pranoj. E mora unë, thash do të punoj unë. E punova, ja të regoj Sherit, në më të si tipa të darë me zera, e përqeo, që ke tha të ashtë do të vendosim paruket. Tre centralisët, tre paruket të ndryshme. Mati, duhet themi që për kohën ka qenë risi kjo që një aktor të bëjt tre personajë. Absolute. Kjo ishte e veçanta, në atë kohë. Dhe është dhe natën e viti 3, në 31 orën 10 e inqerek. E mbaj mëndë si të shti. Dhe duhet temi që ora 10 e inqerek për natën e viti 3... Ishte eveniment i rallë. Po, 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 po. Dhe mbas ju dha për viti 3, të nesme në dalqën, si zakonisht në qytet... Këtë duhet të të pyesja, si ka qenë dita jote e nesme për ty? Ka qenë një befasi e jasë zakonshme. Në atë periud, ishin aktor shumë talentuar, si Tolen Banushi, Koçët e Volja, Emerald Fadilasa, e tjere, të përshin një korofem shumë madhë artistësh. Dhe aji material mua të nesmen më këbërit të njote në gjithë Shqiprinë, ekrani, aji televizion, a Ushnja. Që duhet temi nga që në treg kanë qënë dhe këto emra që ju i përmëndët, emra të mëdhenjë, të humorit, ishte e vështirë për të dalë dhe për të... Në mënyrë absolute, po. Në mënyrë absolute.
Pra ti momenti pasaj, filloj karierën në ngjitje. Po, në fakt, Ceke, nuk është batuta e vetme kjo, Alo Ushja, e cire ju ka bërë që t'ju haroj e emri në thonjësa. Po, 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 është e Hyp Gjigji. Po, Hyp Gjigji që e njohim të gjithë. Ceke, neve kemi një surprizë për ty. Ne skeqin Alo Ushja e kemi risjell nga trupa e Fustanellës, po për para se ne ta shohim, do doja një mesaj nga ju për brezin e ri të humorit. Mesajë është kjo, punë dhe vetëm punë, unë i kokëm punoni, ashtë të agrelik, ashtë të mëndëmatsi, jo fry, jo bëv, punë dhe vetëm punë. Unë i kokëre, shikoni punë të uaj. Hyp Gjigji! Hyp Gjigji! E ndjekim skeqin e risjell nga aktorët e Fustanellës. Në të nështim. Alo? Si the kush jam unë, po që të duhet ty mërzëtri, si kur të bësh krushime mua ti, ti dushek do blesh. Po 500 euro bënë ose zotri, edhe dysheku të vjenë në shpi bashkë me dy këllëfja së të kufalas. Si oresi, më dojë dhe mua në dyshek? Po që shënë ke i pacipti, ikore tutje, hajtë në tjeta. Në me Leonora, po ku i kalove pushimet moj në Dubaj, po prishe shumë lek me prishe? Po të trashëgohesh me nuse, po të mos i kishe prishur në Dubaj ato leket me nuse të kishe ardhur të kishe blerë në një dyshek. Po pritë më ti zotri se është klientja në telefon, është supervizori. Ore zotri që nke lapa-lapa ti, po dalëre se të lidhun me klientën. Ua që më të shmërëndi kë, si themoj, me Leonora, po sa lek prisha në Dubaj me se jam kurioze me aman të lutën, po sa lek prisha me më thuaj, si theme shoj që ti lekto, mua bete në telefon, ua po që nke lapazane ti me, po ikmoj se lenam, hajde dhe ti nja tjeta. Telefonata tjetër, alo për shëndetje. Po shok, më thoni, ua, nuk shën ke shok, po shën ke shoqe, ua, po femër, me zë ka që trash, unë nuk pas kam parkur, po ti shën ke baritone, moj, ua, po më tkoj, po si keni shën të gjithë nga shpia mirë, mami, babi, motra, vlezdi, të gjithë mirë, po rogën me sajke rogën, nojnë dyshek, do të blesh, sajke rogën, is, pas ke rogë, vetëm buri ka, po buri sa e ka me, e ka nëjnë qikëtre, ua, sa të vogële pas ka, po si nuk ju zë gjuminatën nga stresi, besoja. Po mirë me, po në një dyshek do të blesh me, po në një qarqaf, në një lavatrice, në një kondicioner, në një ekurat vjetra, bakera, lumine, kushka për të shqitur, do të blesh me, ua, po në një drukurizi, do, e po shmarë gjonë kohën, kohët mua në telefon, hajde ike dhe ti miru pafshim, ua. Ao, ushnja, më jep munalen. E keni dëgjuar që kanë shpërthyer ofertat për dyshek tani me këto rastet e festave që po na afrojnë? E keni dëgjuar, e? Hajë një institucion shtetëror, e po edhe unë prandaj u mora, se duke qenë se shumë institucione shtetërore ja fusin gjumit, mendova se jeni duke kërkuar për në një dyshek. Au, ma mbylli. E po mirë pra, po e mbyll edhe unë turnin për zotë. Hajde në atë në mirë. Të dyja versionet e skeqit Alo Ushja ishin fantastike. Ndaj dua një super duar trokitje për versionin e ri të sjell nga trupa e Fustanellës. E me që jemi tek versionet, si që djetë, stafetën e kanë versionistët tanë. Ata mund të kthejnë në kryefjalë dite, çdo version mendimi që është ndryshe nga i tyri. Ndjekim versionistët! Qëfar po bënë? Po flasë me një super femër. Po? Kushta që nga kjo super femër? Mami. Aha. Po pse kush mami? Ka ikur. Vërtet? Iku mami? Ku ka ikur? Në guzhinë. I dashur burë, përse duhet të flasësh me maman tënde kur jeni të dy në një shtëpi? E po, këtë nuk e kupton do ti, sepse ti e fshatare. Urdhëro? Jo. Më falë, zemër, bëra thjesht pak shaka. Po, qëfar është kjo shaka që qesh vetëm ti edhe në të tjerët nuk qeshim? O, ashtu pra? Po ja pra që se kape dot, sepse kjo është një humor i holë qytetar. I dashur burë, qëfar po fletë këshu, mund të adi pak? Nuk ka rëndësi fare se qëfar flasun, dhe nuk ka rëndësi fare se qëfar flasim neve vdekatarët. Rëndësi ka thjesht ajo që thot mami. E qëfar thot mami? Zemër, digjo,
mami po propozon që neve të dy tani këtu përpara gjumit të shohim një film për relax. Jo, nuk kam dërmend të shoh filmat me Partizan që shej jo të, more vesh? Po jo me zemër, jo. Po jo me shpirt, jo, sepse mami tani ka vendosur që nuk do të jetë më ajo që bënte më përpara që vinte dhe na propozonte neve ajo titullin e filmit, sepse më në fund ajo tani ka vendosur që neve të na lëri rehat në intimitetin ton. Vërtet? Po, po, zemra ime, po. Të lutem, beton, beton. Për kokë të mamit. I dashur burr, bëj be për kokët tona. Çfarë thua ti më? Çfarë thua ti më? Për kokat tona janë thjesht sa kokra qepe më ti aty. Koka e mamit ka rëndësi. Mirë, mirë, e di çfarë? Më ka bërë shumë përshtypje sot, që mami jot ka 2 orë që nuk më ka hedhur kunja. Ua, po si? Pse kështu, ha? Po pse ka vendosur jo të mos më hedh më kunja, se jam shumë kurioze për këtë gjë. Apo dëgjoj zemër, unë mendoj që rrugët e Zotit edhe rruga e mamit është shumë misterioze, edhe neve njerëzit e thjesht nuk i kuptojmë dot. Më kupton? Ashtu, ha? Nuk kuptoj. Një minutë zemra ime. Ma e pak këtu? Jo. Me atë buqen nuk merre më se është fshatare. O, unë fshatare. Po jo me shpirt, jo, po tja nuk e lexoni atë shkruar aty, e ke shikoj, e kam fjalën për buqen, thot. Shh, pusho. Ajo nuk është në nivelin ton që jemi qytetar. Po mi... Unë fshatare dhe ju qytetar, a? Po mi me zemër tani, po ti origjinën nga fshati e ke tani, po pse nxehesh ti? Ashtu, a? Po mirë, më fali, dashur burr, më fali, se nuk e kemi ditur që ju origjinën e keni nga Olimpi. Më fali, se gjyshja jote u takua me Zeusin edhe bën mamam tënde. Lëre më. Hajde moj ti tani, lëre moj ti këtë humor fshatares këty. Po pse nuk e pranon njerë që prindit e tu kanë lindur në fshat, kurse mami im ka lindur në qytet? Po pse, qytetar të bëhen vetëm fakti që lind në qytet? E po sigurisht, se çfarë kujton ti? Moj ti njerë, prit njerë këtu, të flasim hapur në të dy. Më thuaj. Ti mendon se je në një nivel me mamin tim? Sigurisht që nuk jam në një nivel me maman tënde, sepse unë lexoj gjithë ato libra, kam gjithë ato literaturë brenda në kokën time. Mama jote s'dit lexoj asgjë. Kundrazi, me zi lexon edhe numrin e bregëve që veç. E, po mamaja ime nuk ka nevojë fare që të lexoj asgjë, sepse mami im i di të gjitha. Ashtu, a? E po unë di një gjë që nuk di asgjë. Prandaj do lexoj pak më shumë, në rregull? Na, po e shikon pra? E shikon që e pranove vetë që e një fshatare e rëndom, vetë sa po e pranove, urdhro. O, zot, po si s'të vjen turma, po thash shprejnë e Sokratit, më si s'të vjen turma. I, tu thaf të goja, tu thaf, mëj. Po lëre, mëj, daj Sokratin e shkret atje ku ka rënë, mëj, ndjes past, mëj, ti. O ignorant, o gomar, o gdhë, e kisha për filozof, Sokrat filozofin, po për që flasë me të unë, ti si një fas një filozof, flasë me të unë. Nuk një filozof, unë nuk një filozof, po si nuk një filozof, unë, mëj, unë një filozof. Po hëmër më thuaj, kë filozof njef? Mamin. Mos ma përmënd më. Atë maman të ndese më cingërën nervat, more vesh, u bua jo të krasohet me mua, po u bua jo, po unë kam shkollë të lartë, po unë kam master, po unë kam doktoratur, kam 3 diploma kam. Po edhe ajo ka 3 muaj kurs robaqepsie në Baldushk. O, zotë! Nuk e kuptoj se si mund të krahasohem unë me të, kokë më kokë, ha? Po ti nuk e shanse më të krahasohesh kokë më kokë me të, sepse ajo është qytetare. Ashtu është, rri aty, sepse nuk keni për ta kuptuar kur që puna e fshatares e qytetares nuk është pozicion gjeografik i dashur burr. Edhe e dija se më ka thënë ai gjyshi im nga fshati, që kalliri me kokra e mban kokën ulur, kalliri pa kokra e mban kokën sipër. Thuaja sa të me këtë shprehje, more vesh? Kush ja thot? Çfarë ti them unë? Jo, çfarë ti them tani po ik, nalo, nuk i them. Nuk i them. Jo, absolut. Po ja them. Çfarë do të thuash ti? Moj zonja qytetare. Çfarë? Hajde moj zonja. Hajde mos e do ta bësh shë, mos ja. Jan kohë zitim. Hajde këtu të lutem tani, oh. Për net të qeta dhe kushte fantastike, ju ftoj të qëndroni në hotelin Laura Nonche. Atje do të gjeni gjithçka dhe gjithkënd, përveç Laurës. Okej. Kjo mund të duket si nga ato mesazhet promocionale nga më të çuditshmet që keni dëgjuar në ekran deri më sot, por ky vend ndodhet pikërisht në Fustanella Show, kështu që ju ftoj ta ndjekim.
Alo! Alo! Po, Laura Nonçej jemi. Jo, nuk jam un Laura. Është emri hotelit. Po, më thuj ça deshe. Jo, nuk kemi vene fare për momentin, se është plot hoteli me këto që bëjnë kshu, operacione plastike, kupto? Po. Jemi derin hun me këto që janë duke bo hunën, kupto? Kurse katin e pare kanë zonë këto që bëjnë dhomët, turizmi o dentario. Jo. Po ke 202-shi është një që ka bo veshët, kupto? Kurse ke 203-shi një që ka bo moldzat. Jo, suita nuk bohet lafë, se është njona që ka bo buzën, kupto? E, prit, nesër më lirohet i cicë. Si e ke, për nesër? Mregull, ta shënoj? Oke, u kry. Panela, pale, pale, fia ta burra të rallë. Dohet va... I sekondi, fletë kjë për burni, trego kjë burnin. Mos e përmen fjallën burti, se si e burë fare për zotin. O, ma le, si më përna... Qa thu ti, me lale? Kusë o burë, me una? Se që ke mërzit ti, me lale? E para jërë thuj e jërë ati shoku tata, ati doktorit veshve, të mësili në i... Ma abi telefoni, mos më qaj veshët mua, të mësili në i klient, pacient, se s'më ka thjela një vesho për të bë dhomët ke unë, mërë e veshë për jo. 5 veta i kam që, 5 lapusha, mi bo një ropë, s'më ka thjela një. Një gjokë tuti, lale, me atë doktorin e veshve, meru vesh vetë, mërë e vesh, po me mu pse e mërzit. Po edhe ti më s'më ke dhonë lekët. Qa lekësh me? Ife për qinë që në atyre klientave që solla këtu dhe ty. Qa thu ti, më? Po, e, adi shpet se kam i nervë për të heqë tashi. E, seriosisht e ke ti? Seriosisht e kam, më lasë, e, kam ne spiskatorin e do t'i heqë dhomin tjetrit. Po, mirë më lale. O lale, mjep dhe ti i qikate i 10% që në aty në 4 vetave që të sola unë ty. Që më pyten, ku ti bëjmë denti? Të kujtë me atyre që kishin ardhë që me bo flokët e aty italianve? Ato. Po, ata kishin lënë lesh, tu vonë lesh, më lale. S'kishin lek për mua, dhe, se ka dalë moda, ka dalë moda. E! O ma le, simpala, o ma tela, në gjithë samba. Samba! Kishin lek ato, kishin. Po s'kishin pra s'kishin. Kishin! Po s'kishin pra s'kishin. Kishin e uro! Ure, serozisht e këti që do lek nga unë të shi, me vërte e këti. O, dentisto! Se të bëj për dentistu, në more dhe shë? Ato lekët. Po prit për buri dhe o se të do regulohen, a që këtë shi? Se, unë bëj shaka, më burë, bëj shaka, se. Ta shi, unë t'kam thjel klienta, ti m'ke thjel pacienta, këshu shi tani jemi, jek. Edhe hiqë i durte mos më prek. Gjoktu të shi. Hiqë i durte mos më prek, tani jemi, jek. Nuk jena jek, lale, se ti ke pru 3, ku se unë t'kom pru 4. Po i se ko më buri dhe o se atat 4, njoni nga ata rëshkiti djetë e klinika ime aty. Edhe? Edhe si u hunën e vla, e qova ke doktor Gimi që ti bote hunën. Qa thumë? Për zotin po. Me vërte? Për zotin po, edhe më gja bote të dhomët. Ka dhe më shqyqyrë zotit e vla, që po... Me nuk... Alo! Po ku je më Gimo? A, si për hunës, mirë. Edhe hunë, ja, si për recepcionit. E, a ka ardhë njoni dje nga ato që bëjmë flokët me bo hunën? Ka ardhë, qa thuërë? O Gimo, të zeknojë, o ma le, simpala, o ma tela në gjithan, ba. Këtë ditë e kam fiksimu këtë. E, po erdi a i operacionë, më si shkoj? Shkoj mirë, që thumë? E në gjithë që thotë, më? Thotë, nuk i kam heqë asë i gjithë, thotë vetëm atë pjesën e thyme, thotë, ja hoqë, që kështë thyë ti, edhe pap, në regullë. E, Gimo, po meritën e kam unë, se ke ajo klinika i më rëshkitja i fel, bla, o ma le, simpala, o, a, e. Po tash, jo, falemnerit, dhe sa i thjellë që më jemë, më buri dhe u... Falemnerit, mos më thuj mu, po unë du paret, lale paret. 20%. Bjerë telefoni këtu. I sa ko më buri dhe u... Bjerë më telefoni këtu. Erdi noizi. U noizi. 3%, pra, elem 3%. Bjerë më telefoni këtu. Stresi. E, bjerë telefoni, po të themë, o. Para që visi maku. O maku. Po në më 10% më buri dhe, ota të shi... O dentista, bjerë këtu atë telefoni, po të thëmë të shi... Nuk të jep telefoni... Po bjerë më këtu telefoni... Oke, për i se kom... Bjerë këtu... Gjimo, legët, Gjimo... Ore, më jep më këtu për si ta, hoqë piskatorën këtu... Ore, më jep më për qindjen ti me ti, atë e bëjt... Ore, më piskatorën, dorti... Ore... Publicitet... A ka
Ja pra Sheila, u takuam përsëri bashk. Si po duket Visi? Mua? Perfekt. Po ty? Gjithashtu, po vetëm se po më dhëm pa koka. Po dhëm koka? Po shko në farmaci, merë diçka. Po si shkoj kështu, pa u vizituar fare? Po ç'a lidhje ka, shkon te farmacisti, i thua po më dhëm koka, ti jep ndonjë kokër, shpreso që ti jetë brenda datës së skadencës. Mbyllet kjo mohabet. Visi, e lëm këtë bisedë më mirë se shikoj që ne të dy nuk do merremi vesh kurrë. Në rregull. Imagjino ti hym në një diskutim më të thellë se ç'a kopshti do zgjidhim, privat apo shtetror. Jo, të lutem e lëm këtë temë, thash, më mirë ndjekim numrin e radhës themon. Në rregull, dhe ne sqarojmë në prapaskem. Nëna dhe farmacisti. Aman me ti, tërcejnë e Po se për qare i rda këte nga guzhina me ti, po arova fare. Po qarë bera me aman, ca me më lige bera, e ca pastit që kishte mbejtur nga dje, mire kanë aman letan. Ej, po jo me jo nuk u dogja, e sarile. Po se ke dëgjuar, mandinej një shtullës time. Po dëgjoje me tesh super keng, po unë ta kam mësuar me YouTube-in. Dëgjo bëllyre tashi. Arushka që zdejshte të bënd të banjë, ja tregova. Ate me mama vine me 7 keca, dërsa i pi ujku aty, e mëzuri gjumi pasaj. Po këte me kusarët me motërës, po kujtoj do t'ishin 5 apo 6, me sa qenë? 5, e midhi, atja them pasaj me tja mance. Po ka përgjegjësi të madhe me nuk e shkollaj të rritësh njëris me aman. I këtë ne idhi këtë rabeli, të marë fasaj. Cila vajzë, e përshma fiksoja ju e inua këtë këngë, në no! E me bif! Të ju mbathur me! Ajde, birin e nësajde, s'kaj gjithë se kam ngritur yrë! E, mi nëna, të edhe unë nuk u dori shumë, mirë me! O, pëllu, mbine nështime! E, me, ajde u luktu, sa më kështë marrë mali me, ajde u luktu! Nuk dori shumë të thashtë se shpura aurorën e tezja, po se da finda jo që të bende këto fojnët me gjenë, edhe do iki, thashtë të marrë një të ngrotë këtu në nëna dhe ti iki. Me bif! Po unë atë ngrosë e nja kam venë Ariankës nga dhomatikë të ro. Nëno, të kam thënë 100 tere, quhet Rajan, jo Arianke, dhe shko i që atët se përvëllove djallë, kënë përvëllove turi që këtë fare. E ditë shme soli e jema. Qartë të soli me? Një palë syve. Jo me! Na thad i kej dhuratë nga mua me që do më ambash djallin. Më shkojnë me birë, më shkojnë. Dale me lere, nëno. E sarile! E disaj bukur je berë, me! Qar ka ma ndimë shumë se mua? Nëno, të lodhi me... Nëno, të lodhi me të lodhë këtë djallë ka i vëtskëll? A, që lodhë shumë e shme birë sa do kellë që të rritë të shkallamatë. Po minë me tash t'i ke rritur 7 qar berit a ju i vëtskëll e do t'a rritë të shti... E, me birin e nësë po kur i ke tendë t'i rritë ashu si me kolaj gjej. Po kur qenë ka i tjetrit të rend ka birin e njështë. Po të e mora të reme mos e minë e leta rizne dhe të tjerët edhe. E po zdejshin o ta shpini në kopësht se kishin alë të jauranin atje edhe e sëllën këtu të jaurajun. E me... E po qala fos me... Po nuk e ditome dhe nuk e marrë veshtinë një shumë e mirë në na. Ti e ke zerin e embil. E ka... Unë e mbaj me nësi ta shiku që vaj vogël une që më tunë një aty në djejp ka ti edhe më thosh atë prallën me tit kusarë. Ishin 5! Po të se godit me? Po ku ju në bathura? Po vetë me më thetë ju një bathë! Qatë të zakë? Po që të... Ua, po që në djallë ka mu, ik me shikoj njërë. Erdha Ariani nënës! Vekte me syzet që më ka dhe ne jema më një që ndryshe i qanë. Mikin me mirë. Erdha! E sarile, twinkle, twinkle, Arianke, nënës! E po qarë është kështu be, flutur, flutur fare është, nuk i rjetë një sekundë papu në përzotin, i ka ndekë... Ua, Aurorka, e me kënë që me lalit, ja e dha ca këtu në nëna, moj, e gjithaj mirë kështu bebë, ka që ka ma nëna me? E, Ariani, po le kur të bëjmë toni neve, si do t'jave me imbrin me? E po që e këtë Douglas me Douglas, sotë? Unë dua e më bërshqiptarë, të kam të në qinterët ashtë, dua e më bërshqiptarë. Po doli të shupë, këtë do t'ja dhe më lule. Më pëlqenë shumë. Qele lule, ka shpa pritur, dhe ho dhe kurorë.
Stă căputi dora ime, po një tjetër dora. Muatari menës, që e mbole aurorën, e ke tër këto vite që e vadit, po për të këputur, s'po e këput dot. No, no! Më bë një ndere miqë të nësyshe se së të shikoj do thoma. Ceo! Po se si më dukesh me si titë? Po, mua bëllyria e mora që këmë këmbër, më tha si modele ruse dukesh. Mirë! Mo, në no! Mua më ka i për vetë besimi kë, se që thotë. Në no, pa me, qëteshte arja në kame? Me birinenës. Po sa fëmi i mbara? I mbara? Po sa i mirë, si angel. Po ja, me Angel t'ja kishin vene i mërë, Angel Asimlari, shko sa bukur i shkon. Jo, po më ven mua nga këto emra, po më... Nëna, po mua kush më ka venë me? Ty birinenës, kush s'ta ka venë? Të terë nga një shkronjë të vunë. Jo, me. Hej. Po ti, nëna, ke më vure me? Mua birinenës nuk më lajo temë të të vinja asë një gerë më shtriga. E kam bjallin tim, thaj, do t'ja vej me njerëzit tim, tha. Ma njës me qare, kam qëtë tri... Qarë dhua me, emi, ta shtë gjonë qik... Të baguaj në në qik mirë këta prindit arjankës me. Rogën unë nuk u e tregoj. Aman birinenës ty po të thejmë ka që gjeshë. Për aqë sa punoj, nuk paguem. Në, në, po mirë me ta shi... Ndo një kontratë ke ber me prindir edhe me prindereshën arjanitinë? Po si kur bera me birë, si kur me thanë... Si të thanë me? Tre vite, thanë do të ambash. Po varet thanë edhe nga performstanca tende. Po unë jo që jam gjyshja tende, po unë për performstancë... To shi me sigurime, sa do rish me siguri, sa ta... 24 javë i kam të sigurta. E, mi, 24 javë vete fiksna, po të gjota shi. Se unë ta kam berë mua bete dhe më përpara aty, nëna. Në momenti që do vja Aurora pas nga 2-3 muash në të shpi, dhomën e Ariankës, e duan për neve, në regullë, mos kemi mua bete bashkë. Qarla Foso, po qka që të vikë këtu kjo aurorë, i vjetë aurorës. Nuk i rjetë në shpjesaj aurorës. Aurora! Nëno, dhe gjo mua këtu, mos e zjasim si mua bete ashtë që unë, nuk u dua dhe të të vej për para përgjësisë, bepkën apo aurorë, në regullë. Aurorën me gjithë bepkë, e sarile. Po si me aurorën me gjithë bepkë, unë po të zemë të ashtë do vejtë, do të amarim dhomën të dytë, thua aurorën me gjithë bepkë, nëna, mos la, mos e avut kota ashtë. Ore, budala i nënës. Qarë ke me? Sa të pjellë aurora të ende, këte e kam për cilu, në kam rritur. A me të ashtë... E pasaj do rritë të endin. Po mirë me, ty po të bje telefoni me? Dalle me... Për me të kam dhe qiten mos ma le në dritjet... Iqë shikoj me këto ma e rësoj në fare... Na o me i rimbaj ti pa... Alo... Kush është? Po ti silësh me të dy ti silësh? Po që keme... As mos e... Ndo një lodër veri me vete e të ngrena të pira transportin... I kompesojmë ne si kopësh... Sandri e ka imrin shoferi që do viti marrë. Pa me rakfare, ajde të puthë fort, motëra ime. Në, në, për që da fësë me të shërë? Që bad biznesja. Po qërë po pisedonim ne dërtashim e unë po të vejmë tashu edhe Arjan këndë ambashtë të ambashtë, ti do më marrë se të tjerë me. A? Po, nuk i jepet nënës ndi me vogëla. A? E sarile. Po lijet nëna pa një copë për kraje. E sarile! Më nëna, për që nga posë me dhe ti të ashtë? Po qarë la posë? A në të figurat të ushtë? Ui, po qanë Arjan, ka i të shikojë se më se është dikur mojë? Bo, bo, qanë me birë, që i ka të ti qanë? Po ikë me shikojë e shpejt po të dhejmë! Ua... Ikë, nëna! Ui... Më qmendi fare, bre, të ashtë edhe unë i shkëti qarë të bej, shqit para se ta mollë këte, shqit ashu për ashu andej, Aurora po do të sanë, ui Aurora, e me kënë që me lalit, jo, jo, mos ajte në shpita shu kam i mua bejt, më prita ty në lokali adit, kam blerë një palë sys, ka që shtë të thej, moj, ajde, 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 ishme. Pa, nostalgji. Për ta kompletuar dhe për ta bërë akoma më të bukur këtë moment, juftoj të kalojmë në një moment muzikor.
Kënga Kur Qelin Bozhurët, krijim i vitit 1982, në festivalin e 21 të Radio Televizionit Shqiptar. Dikur atëre këndonte Nifaret Elaza. Sot e sjell për ju me zërin e saj të ëmbël, Klara Doçi dhe Bendi Joni Mrekullueshëm. Çdo shtëpi që nuk ka lumturi ose gëzim, patjetër që kthehet në një burg për këdo. Prandaj un jam shumë pro divorcit. Mjafton mos të jetë ajo arsyeja tipike, mos përputhje karakteresh. Prandaj nëse ju keni ndonjë problem gjyqësor dhe doni ndonjë zgjidhje të zgjuar dhe efikase, duhet shkoni patjetër te zyra e avokatisë Lazinës. Lazina dhe Kozeta. Qaj, duro, se vetëm 100 vitet e para janë vështira. Dhe jam keq, s'kam kokër leko. Atë ngushlon fakti që asë unë s'kam? Ja, se ti e ke burin e mirë. Kuze a jemi e ka kushtu jetën kumarit. E po të ngjash me qenë kemi, se dhe a jemi gomarit e ka kushtur jetën. Oj ti,
Jo magjarit, kumarit, los kumar. Kumar? Po mirë, mëj, nuk ka gjë. Vetëm bigjoz mos lozin. Oj ti, bigjozi është kumar. E ka shit shpinë, e ka lon kumar. Kina mbet rrugve me gjithë kalamaj. Lume, sa po zbulova një gjë për burrin tënd. Që? Që nga boa. Bre, kuku, zemra, bre, kuku. Për më mytë në lëmë jam. Dinoti, maj? Ja. E po mos të hildë se mbytesh. Po për që ata e bëj, për të mytë krejt. Jo, në asë një mënyrë. Unë dokumentin e pa di se kam gati dhe jemi gati të nisim procesin gjyqësorë. Hajte shumë mirë, hajte, kuku. Dale, maj, dale njërë. Ka do hildë një në gjyqë uve. Pra zimron, maj, që ja kanë madhë shpinë pa pikë mëshirë e këtyre. Maj, lume. Po burri jotë, që shja ka dhe në shpinë kazinos, me firmë apo pa firmë? Me firmë! A, ti shenge me bua loqja se unë! Po ku ka shanset ja marrësh me shpinë kazinos të shiti, moj? Ata të hanë me gjithë lecka kur s'kanë fakte, jo me kur kanë. Që thumë? Lazina! Pusho se ne duhet të ndimojmë lumen. Mirë, moj, mirë, po që ke që ma shkelë syrin? Sa e trashë është, moj, e shumë e trashë, Lazina! Po dhe ta shi që jam do pësurë, ma thua këte, moj? Pa pusho, moj, Lazina, pusho, se dhe nam! Fatlume, po? Shiko, sa më shpejt të bëni pagesën, aq më shpejt do fjumë të qesi edhe... I kam lekët, që? Shumirë, po ti si kur thej që s'kishe lekë, moj? I kam marë bërgjë, bre! Mos i jep sa s'fitojnë gja? Po? Lazina! Ha me qa ke, a thej që duhet të ndimojmë? Po pusho, moj! Lutë mi e plekët, se do... A, është sigur që ka me fitu gjyqinon? Po, pa tjetër që po, 100% sigurt. Po, që s'fiton? Moj, Laz... Pusha, moj, pusha! He, moj, qa ke? Dale, mi të shisa kam një ide. Ti lume me që ja ke taksur ato lek Kozetës. Pse si përdojrë më mirë që t'lash burrin? Kozete, je d'akorti? Okej. Po, d'akord jam, se brenda shifrës që ti të paguash, ne dhe kemi e përfshime dhe paketën e divorcët, kështu që... Divorcë? Jo, ojti, une e du hala burën tem. Po, qa do ti me bua lajke, qa do? Ate që do bigjozi më shumë se familjen? Jo, burë jem ka premtue që ka me ndryshue. E, po popli thot, qimja ujku në ndron, po harronin se zakon. Jo. Jo, ta nuk e lej unë burin tem se m'ka premtu. E di pse ka burra bualinj? Jo, pse? Se ka gra që tolerojnë më shumë se ç'duhet. E! Lazina! Që vlen edhe Anastasjeltas! Lazina! He, amoj. Po mos i fol ka qërënd, moj, mos i fol ka qërënd. Mirë, e dashur lume, hajde ullu, edhe mos qaj me se ta futa syve më shushk. O, Lazina, po që po pënë, moj, për ne, që po pënë? Që përë, moj? Moj, të lutem, fatlu, me mos u mërzit. Tani, për cilin paket vendose që ta pëjmë? Valaj, nuk e di, për burri nuk e le. Mirë, mbaje, ta haqë gëzurë. Telefoni. O, alo, po, kush je? Pronari kazinos, po? Unët për kas ti, që thuar ti? O, lume, lume! Qa pati qore, o lume! Fat lume! Na, moj, o lume! Lume! Fat lume! Hapi syt, ha lume! Qa pati, që ka ndohë? Ha, mu qelën syt, ha mu hapën syt, burim kalos në kumar në pëgjos, edhe i për kas pronarit kazinos. O, jo, une... E vendosa, ka me nda atë qenë! Jo qenin, duhet ndash burrin! Po burrin, moj burrin do ndaj, pëse lenam! Po, mirë, hajde! Kape dokumentin! Falim deri! Kape dokumentin! Shkruj! Prit, shkruj atë, atë qenë! Ja, ja, ja! Okej, e në regu? Shumë. Ma gjarë, ka me nda atë qenë! E mendonin do njëherë se qëfar mund të ndodhë nëse do kishim akses në rrjetet socialit të gjithë se cilit. Qëfar bisedash mund të bonin TikTokset për shëmbull? Se di, fundja, që më duhet mua, them më mirë të qëndroj larë këtyre temave dhe tiftoj TikTokset në skenë. Skena për to, TikTokset!
Ej, zoti madh, o zoti madh, nuk e di motra, po kur u bë edhe kjo mi, jo do këndoj, kjo, jo do moderoj, jo si u bën këta njësh, nuk e di do me ta. Unë motra se shikoj do të me sy, ah, oh, zot. Nuk e di do me thë, nuk e di. Leri, leri, një sekund, të lutem se s'po t'kuptoj. Qa ke këte hekur që e ke marrë me vetemi? Ua, ha. Po kisha frikë se mos e harroja në prihëms. Edhe ke marrë me vete. Dëgjoj këtu, futa urgjentisht, urgjentisht a futu shekurin brenda dhe çanta. Motra, po po futa hekurin, çfarë të nxjerrëm? Po telefonin mi nxir. O zoti mas, me iku jeta, fut hekurin, nxir telefonin, fut hekurin, nxir telefonin, nxir telefonin, fut hekurin. Na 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 na, një sekond, hajde këtu, hajde këtu mi, hajde këtu mi, hajde këtu mi. Hajde këtu, o zoti mas, e di si jemi. Hajde këtu. Ti ti je vetë sikur t'kan futur në prizë dhe nuk t'kan hequr fare. Shpet motra, të lutem, hajde ta bëjmë të foton. Bëj foton se ta bëjmë me një caption aty sikur jemi në... Bravo, motra, dhe shkruash aty direkt live nga LA, okej? Ua! Qa kemi? Po pse të bëjmë sikur kemi ikur jashtë shtetit? Pse me? Po edhe këtu në vendin tonë, dita ditës, po përmirësohet. Po qa po përmirësohet, të luem thua se qfa po përmirësohet, tu dita ditës po ngrihen gjitha çmimet, e qa nuk po qohet, biles, biles, nuk na bë që të rrim tu, edhe quni i fatosit tu rrit tani, edhe s'po na i varë me fatosine, si po merët pas shunit, nuk e di, nuk e di, ishala, ishala, i ngelim ndo njërit në derë, motra. Motra, unë nuk ta kam thënë, po, një ditë deshingela në derë njëri. Si deshingela në derë njërit mi? Ndërkohë, motra, që po luan të komptarja, unë u vesha me roba tona autoktone. Po, edhe? Dola të shkallët e palatit në katë dy. Dhe ndërkohë që po shioja ndeshjen, sa po u bëgoli, hapi derën, beni, buri bonë, si ati bobit, dhe më njëti mbra pa derë. Kush e di sa t'kam bajtur mbra pa derë, se goli jasira sani du vestuar shumë, motra. Po dhe beni të mbanë gjithmonë. Të mbajnë, të mbajnë, jo, jo, me thënë të drejtën, e mbajnë mend kërë më ka mbajtur edhe njerë muhabet, nëjse muhabetit kaluar, motra, e vërteta kështë ne duhet të regulojemi, duhet të sistemojemi, se nuk shtujet më këtu, ashtë më tërë me këto përgjime që po dëgjojme, qa nuk ka dalë artë poshtë, i shala, o zoti matë, nuk nga dele dhe ne ndo një emër, se nuk e... Motra! Qa ke? Po ne nga ka dalë emëri! Si nga ka dalë emri mi? Ua, po unë e pash vetë me këta dësy. Ku e pe emri mi, si nga ka dalë emri mi? Ua, po si, nuk e ke parti? Jo, më treko pak, më si nga... Motra, ishte karta ime identitetit me foton tënde. O, zot, nga ka dalë emri dhe ne? Nga ka dalë emri në të lista? Po... O, zot, motra, mos më thuaj, të lutem. Motra, unë dhjem shumë krenare se isha e para e list. O, zot, i madhë në që... Po, zotin ma, po jo, po jo, s'kam zotin, zotin, po si, të luta, ma e telefon, ma e telefon, se duhet marrë mondin direkt, ama se po më dritë dhe duha më ratë nësë, në ka të, je sigur, motra, je sigur, të farë, në kështë dalej me aty dyve, po, motra, do dyve aty të përgjime, dhe që, o, zotin ma, dhe ti si ishi, motra, si te beni, njëra si për tjetërës, o, zotin ma, e kishim edhe emrat atjene, o, zotin ma, duhet marrë mondin, duhet marrë mondin, je sigur, motra, e sigur, pra, një sekund, alo, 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 mondi të lutem, shpirti mos nga bëder man shfridzosh do të kontakt, sepse nga pas ka dalë edhe neve emri, mondi të lutem, mondi mos me përtit mua, po më të gjo, i që emri të lutem, i ko mondi, i kik, o zoti ma do marrë tani, alo, tani, shpirti mos, të së lume, bëjt, shfridzo, tako këtë duash, paguaj sa lek të duash, edhe na ish ne atë emrin, ik të ashtë tani, jo, jo, ik të ashtë tani, ti tani, ik të ashtë, o zoti ma, alo, Didin dhe Gazin i arestuan. Flori, shpirti motrës, ua motrë që nga Flori, që nga... O, Flori, që a bërë? Hajde këtu, motra, të lutem, se më karën tension tash... Më falë, sa të sqaroj pak motra? Motra, të lutem, ma të rego se ku i pe emra, të lutem, ma të rego. Motra, po ja ku i ke, është e zeza mbi të bardhë. O, budalaqja e motrës ti. O qartë të të themu që të rënda i hekur i pas kokës e të shpënda ndej. Po kjo është Skype-i mi budalache.
A Skype-i! E Zeza! Uana ka ngritur. Ua se për pak në ngri u gjë. Po që ke këtë, që a thot kjo mi motra, një sekund? Motra, është thjesht një aplikim që kam bërë unë para disa muajve. Po? Për pastrimin vullnetar të bregdetive shqiptare. Nuk e di do me thënë. Po mi, po unë qkusur kam që të hak të hakat e tua, se të shmëndajti gjakun, nuk e di do me thënë modra. Nuk e di, nuk e di më. Shë që zdo, duhet të marrë, duhet të lajmëroj mund, duhet të lajmëroj edhe tanin, që të nuk e di, duhet të zinë. Motra, të lutem, ndërkohë që ti i lajmëron, a ka mundësi të më mbash dhe më duhet të iki, se më duket se kam arruar hekurin në prihon. E po, ku mbin mu gjithë hekurat e botës, o motra! Hajde mi këtu! Në Fustanella Show, muzika është një komponent shumë i rëndësishëm. Dhe ajo do të vijë në të gjitha zhanrat e saj. E kush më mirë do të sjelli se parodisti, i cili do të ketë një këngëtare shumë të dashur për publikun. Mirëpresim parodistin dhe Blerina Brakën. Mos është më rove me dy qese, se ku qa po mbane i zoti, mos sa delikat të kam. Dy qese? Ti e ke parë vetën të ndërë që 2 kg domate ble dhe vjen si pik pyrët në shpi. Kam dhe gjitha të gjera. Si ku nuk po e shofa të pecet me gjamave unë, mo? Qame? Ej, mos më taj që e ka ruar për zotin. Peceta të gjamave? Po, mo. Mos, i harova për zotin. Ama, po si nuk e bërë një punë sak mërbur? I harova për qëtë pikë. Okej, s'ka problem, shko prap, në shko shprap. Të zbres në dhe njerë. Po, mo, po. Harroje. I këpo deshe gristojnë kanatjerën ti me laja ato gjama, po qa kanatjerë e tua, mo qa kanatjerë, po ato të gjama e specifik janë me fibra kanatjerë e thot. Qa kanatjerë, mo? E qa janë, mo? Janë me fibra, pra. U fibrofshti, u fibrofsh, me gjithë. I këmë i laja ato enët. Ej, mi qarove, po më këthej zhë mua, trullem shumë shko, nuk di gjonë. Laja ato enët, se ti janë bërë enët ka la aty, pse pasërtia të gjamat mbeti ty? O shpirtja, o shpirtja, si nuk e kuptove njerë, po gjamat i shikojnë komëshin, enët i shikojnë vetëm ti. Ashtu, ha? E, zemra, që, e vrap, hajde. I kësë bërit vetë. Uf, uf, do më thëmë gjo, ej, për zoti, po zë brita unë i bishë do lashe në ti, ha? Qa themi? Po, po, ti do t'i lashe. Unë mora ka të kam sjellë 700 gjera aty, e bëra punën time. Kështu e kemi lënë, unë do pej pazarin, ti do lashe në ti. Vashdo vetë anë i bëqat duash. Ua, ua, sa bukur e citon ti për zotin, ej. Po filluam në puna ime, puna jote, ta sigur që do dalë shumë kesh. Vashdo, ha? Po, po, vashdo. Hajde, shpirë, vashdo. Oh, no.
Gimo, mira, okej. Vetëm shkon bush gazet, do të bëjë zemrate qatë doj qefi të. Qa thuave? Mos më thuaj që do bësh plashi. Edhe su gjuk po deshe. Vërtet? Vetëm mos haro atë peçetën e gjamave dhe lampës anë alene ersina qirove nga shumë. Po i marë unë, më i marë unë gjitha, po... Ha, dhe të shketën zito. Do lashe në ta ma. Po do t'i laj unë, më unë do t'i laj gjitha, po ha. Pa jam e ka qenë nga pëse zjatën ka shumë. E, po... Ka që thjesht qenë nga pëse. O, shpirt, po ti e di që ka dashuria këta. Mo, i dashuria, dashuria i ka, bëj pa tjetër, po... Ku ka dashuri, duhet këtë pa tjetër dhe mirë kuptim. A, dashuri, dashuri. Duket, po knaqeni, kam një pyetje. A nuk ju duken pak të çuditshëm këta aktorët e fustanellës? Se më bëri përshtypje i shpar, kërkova thjesht një pe dhe një gjilpër për të qepur pak cepin e fustanit. Dhe di që më than, shkote veterineria. Thash, te veterineria? Po than, atë kemi than, dhe për të qepur, dhe për të shqepur, dhe për të therë, dhe për të prerë. Unë nuk e di si e ka krijuar veterineria gjithë këtë emër dhe gjithë këtë eksperiencë, por jam shumë kurioze ta njoh dhe ta dëgjoj. Mirpresim veterinerën. Po si jeni, ore, si jeni? Si jeni? Nga shëndeti, si jeni? Po shëqyr? Po nga lek, si jeni? E, po hajtë, keni shëndetin, po ha... E, dhe unë, motre, kisha nevoj për ca leke dhe thash për shesa i latë që kafsh është kontrabante dhe dje më ka kapur lumëturia, a që forca s'po mlëshonte. Lumëturia është komshia ime që zhjet me vjerën dit për dit prej leshkoke. Aman, tham, dimo. Aman, ti mlëshoj, thash se ka që forca po mkap, do mlësh në i vullë dhe do në fusë shërë me burrin. O, po shërë me burrin, ku ma gjën, tha. Po që ati bëj unë shërë që mka kap, tha, dhe mduhet një ilaq, një helm, tha, që ta mbës shërrin. E, u i thash, po këto mbës është ti me këte helmi, thash, mind, tha. Si, i thash, do me thënë ti po bën shërë me mind. E, tha, po, këndo i helm të fort, kam, i thash. Mirë, tha, po, këj helmi, a kuptohet kër e hedhë në kosta? E, u, thash, aty u motre, po të shne, i thash, kjo pyetje, jo kotë, tha, për kulturë. Kultura është gjë e mirë, i thash, po ndoj pyetje më të saktë ke? Kam, tha, për një mirë rreth 70 kile, tha. Sa gram helm duhet, tha, që t'i kthej këmbë nga dielli? Po sa e pa drejtë është jetë, thash, unë 70 kile s'kam burrin, kjo ga miun. Lume i thash, mos po nga tronë gjë miun me Mirelën? Mirela është vjera. A, jo, jo, tha, thjesht po bëja shaka. I futi një ha, ha, dhe u skuq. Po, helmi më duhet pa tjetër, tha, edhe u zverdh. Ha, u thash unë motre, edhe unë ziva unë. Nuk po dija që atë bëja motre. Një mendje më thoshte mos jashit, kurse një mendje tjetër më thoshte mos guzot jashesësh. Shikom motre, tha, se dua 10 kokra, po do të paguaj 10 fish më shumë. Ishte ofertë të ndusë me thënë drejten. Hajde të shpia me mua, i thash. Sa i thash këte unë, ishtë driti fytyra asaj, edhe direkt hyrë në WhatsApp të shoqet, edhe i tha atyre me një mesaj zanor. Hej, vazhdo një plani, tha, se e kam gati helmin. Qa plani me? Lume, i thash. E, tha, po, dhe këtyre shoqeve të mija, i kanë pjellë shumë me inë, tha, edhe duan t'i mbysin dhe këto. E...
sa më shumë i pillnin mint atyre motre, aq më shumë pillte mendja gjërat këqija mua. Edhe në vend që ti jepja hel mish, thash po e jap më mirë valium se nuk i dihet motre, nuk i dihet. Kur e shoh unë çik më vonë këtë lumen, ishte e qafë për qafë me vjerrën. Kurse shoqet e saj po i puthnin vjerrat e tyre, mblaqë, mbluqë, plaqë, pëlltuqë këto motre. E, u thash unë, i kishin përgatitur ato lloje soj ushqimesh, edhe po i çonin për piknik maj kodrës atje, raka xhaka. Edhe i lanë vetëm plakat atje. Po sa i paskin dashur vjerra të drejtë, ka thash, i paskan para gjukuar kotun. E vazhdova punën, kur nga darë ka mua, ring telefoni. Urdha, thash unë, alo, thash zëri, më dëgjon? Po më drej, thash, kush je zonjë? Jam Fatmiri, tha, burri lumes. Po qa ke, më fati, thash, qa ke? O, po lere, tha, ka ngelur plaka atje në majtë kodrës bashkë me shoqit, tha, kanë 8 orë që flenë e nuk zgjohen më, tha. A, ty mua, motre, që të them? A, man, tha, ndimoha, që të thonë, motre, i thashe, kanë nga dozat e alkoholit, tha. O, po lere, thashe, e diu nga qaj kanë ato, po. Me të marë bicikletën unë, rapa, shtrapa, motre, në gjitha kodrën, me të i futur nga inserun plakave, ja lidha atje të degë të ullirit. Ja lidha të degë të ullirit, edhe pastaj kam shkuar në polici, edhe kam denoncuar krimin që parandalova. Se, e, se qënka vjera e lumes. Heme, Mirella. Po që mirë mëgjes thua, moj, që mirë mëgjes. Êshtë darë këta një moj, po ha, qa kishe? Ke aritmi? Qëne? A, e ke nga lumëturia që kanë arrestuar lumen. A, po, mirë, se do vi unë do të bëjnë një qëtësusa aty, po gjo këtu. Kujdes me nusen, mos e hapë buqen, se deshke fjetur gjumin e përjetë shumë sot. More vesh! Hajde, hajde, ta shpjegoj aty, ta shpjegoj kur të vi, hajde. Kujdes nga helmet, mbajni larg helmet o njerëz, sidomos u rrejtjen, se aji është helmi më i rrezikshëm. Hajde, natën e mirë! Dëgjova një teori konspirative pak më përpara, që show fustanella pas ka ardhur për të sjellë në tendencë si të burat, ashtu dhe të gratë, veshjen e fustanit. Kush mendoni ju se mund t'i krijoj këto budalliqe? Unë kam një ide. Ai është Caku. Mirëmbrëma njerëz, mirë se keni ardhur në këtë takim të ri, ku bashkë do të diskutojmë ngjarje të vjetra që duken sikur ashtu, po t'i shikosh kështu, do përcaktojnë në të tëra ndodhi të ereja që do ndodhi në këtë botën tonë që çfarë po ndodh. Si çfarë po ndodh? Pse s'më besoni? Se kur ju thesha unë, ore kujdes se do ndodhin trazira të fuqishme, juve nuk më besonit, po bënit statuse në përjetet sociale duke thënë e çmendur fare ky Caku, po mirë t'ju bëhet të tërve. Do të afilojmë këtë puntatë sigurisht me luftrat e fuqishme që pëndodhin diku në botë. Luftrat i kanë rënjë shumë të thella, se nuk është se u ngrit një ditë, për shembull për konfliktin e Ukrainës me Rusin, nuk është se u ngrit një ditë Putini edhe tha çfarë të bëj, të pi kafe apo të pushtoj Ukrainën. Sigurisht që i kanë rënjët më të thella, sepse Putini jo vetëm që kafen e piu, me pak e pia, ykshë se kam folur unë e di. Edhe Ukrajinën e sulmoi, edhe mua më dolën të tëra parashikimet. Mbajni mend njerëz çfarë po ju them. Sepse ky është një plan i mirë organizuar. Putini ka zgjedhur një princ afrikan nga fisi Obobolele. Një princ që ka emrin Mamashutu Fafafaka Larëska Gala, i cili për ca kohë do trajnohet nga dyshja Meloni Rama në Lezhë. Po. Ati do t'i mësojnë të bëjë lakrore dhe shqipen e vjetër ta ketë në majtë të gjuhës, sepse ideja njërës është që do ndërtohet në tërë teritorin e Ukrajinës, do ndërtohet një fabrikë
çokoladash, sepse Putini do ta detyroje këtë mbretin të bëjë një çokoladë speciale me 99% kakao se nuk e ka qef Zelinski. Tani, për konfliktin ashtë për që bëndodhë midis Palestinës dhe Izraelit e kam programuar për të thënë që neve me ju bëjmë qartë të doni, neve ju marim për budalen, kush je ti edhe kush ja mu në tregovata me të ranë vajti kjo punë. E kuptoni, kalëm të këtema tjetër pa unë burkohë, po ta keni parë këtë serinë e Fast and Furious, juve ju duke cikuresh një sipërmarje hollywoodiane me qëllim argëtimin. Absolutisht jo njerës. Eshtë bërë me qëllim për të treguar personifikimin e reformës në drejtësi dhe spakut këtu në Shqipëri. A ju që Rosi që i fiton të tëra garat, në fakt eshtë spaku dhe do tregojë luftën e ashpër që do bëhet ndërmjet spakut dhe Berishës se kush e kalon finishin i pari. Mbajni mend njerëz. Sepse këta e dinin që Berisha kur ka qenë i vogël i kishte shumë frikë qerosat. Dhe gjithmonë në përprallë aty ja kalonte qerosi kur bënin në gara kështu me kuaj. Dhe në fakt në vetvete i tërë skripti i Fast and Furious është për të thënë Fast and Furious, bjeshkët e ne muna njerës, po shikoni, ledzoni mes reshtave, mos më rini të paditur. Dhe e fundit, po jo më pak e rëndësishme, mos kujtoni se na arruan edhe na lan pa viruse, se viti ri do sjell virus të ri njerës, mbajni mend, do ta fusin në trupin tonë në përmjet kufjeve, mos i mbani me ato kufjet, kaq po ju them, do futet në tru dhe atje do transportohet poshtë në aparatin respirator dhe do ndikojë direkt në mënyrën se si të shtinë në njerëzit. Nuk do të shtini me këshu, e pshu, arrojeni këta. Tani, popo ja u themu se si, tani do të shtini... Eshtë programuar që kjo të jetë një valë e fuqishme, një frekuencë e fuqishme që zmadhon akoma më shumë vrimën e ozonit, o që ju përpif të vrima e ozonit që atë ju themu njuve. Që që arojeni e pshunë, se të ashtë do përgjigjeni, edhe shëndet arojeni, se të ashtë do përgjigjeni, ciu, lup, ciu, lup! Se këta nga babëzia do të abajnë të tërë popullin të pangra në mëkese që kanë lenë në njërës. Ka që po ju themun? O populli dashur, sa gjera bëhe në emrin tëndë? Juve, mos i besoni të tëra ato që dëgjoni, po dëgjojini të tëra ato që besojunë, në qovë se nuk doni që pa dia t'ju pushtojë më kejtë se lufrat. Natë në mirë! E ndërko që jemi endë në jehonën e festave të pavarësis, i urojmë gjithë motrave dhe vlezëve shqiptarë ku do që janë gëzuar. Gjithashtu, i urojmë gëzuar dhe motrës e fustanelës pavarësisa më të shpejt nga vëllai i saj, i cili është totalisht i varur nga jo. Çfarë mund të ketë ndodhur së fundi me ta? Po i ftoj në skenë më mirë dhe le të zbulojmë pak më shumë. Motra dhe vllai. Shqipëria tike! Shqipëria tike! Oe! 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 Shurdove, qake? Ua, po qke, moja vash, se po rëzë kuptarje. Hajdi këtu, baci telefonin këtu, baci, baci, bëj një foto vlajt. Shqipe me zdy krena, o sa mirë me qenë shqiptaro, e, o e, o sa mirë me qenë shqiptaro, e. Mirë, mirë, po lëri, lëri patriotizma tani se kemi pun. Qa pun e kemoj? Hajdi më mirë lëm punën se sa të lëm pa patriotizmat. O sa mirë me qenë shqiptaro, e, o e. O sa mirë me qenë puntoro, e. O e! O sa klishe! Klishe! Na shmënde fare o qike këto tani. Nuk o që njërë dorë. Qe e ke pse e prish këngën gjithë kjo këngë bukur patriotike? Mo që truin fare. Bol ju patriotët, po më thuaj pak se kemi pun tani. Ku e ke atë ndersen e robave që të dhash 30.000 lekshin? E bleve apo jore? Më ke bërë një pyetje shumë interesante. Dhe cila është përgjigja? Shumë interesante. Cila është përgjigja? Përgjigja është që unë me vërtetë nuk e kam blerë atë ndersën e robave që dhe ti, po kam blerë roba me simbole kombëtare! Dhe kjo ka bravo! O, o, maskara! Po pse i ke prishur 30.000 lekët kotë më kotë? Qa ke blerë, orë, qa ke blerë?
Kam ble roba me simbole kombëtare, thash moj. Po mirë, re, un ku ti ndej roba tani te simbolet e tua? Ua, po çka ke moj, çka ke që... Po pse mi bën haram, pse mi bën... Këto janë të vlefshme. Na hyn në punë, më hyn mua, më hyn të hyn ty, ku los kombëtari ajon që po shkëlqen. Bravo çunat. O sa mirë me që shqiptaro, e. O e. Mirë, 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 boll, boll se s'dua të dëgjoj më tani. Çka ke moj, çka ke moj se ta gjej unë një ndersë rrobash më se më çmend e fare. Ta... Ku? Ku do ta gjej? Do vetët ja vjet asaj gjitone sa atje lart në Tarac. Ua! Se atje e mban ajo. Ua, patrioti, patrioti. Po pse mo kështu janë patriotët vjedhin? Po si janë patriotët moj? Po ti vjen më ej mos guxo të vjedhësh se do të zhtop ndru idiot. Tani që ti je patriot nuk do të thosh që nuk je hajdut olla apo jo. Çe? Ti je idiot, nuk je patriot. Dhe madje je patriot pa rrog. Un po patriot pa rrog. Po. Unë kam rogën tënde moj, më delet e më të e pronë, mua të shem vaj ty. Rogën time ta harrosh ti, se nuk e për ta parë më. Pse? Sepse po deshe rogë duhet të duash edhe punën. Jo, e kemi ndarë gjërat, unë ti punën e do ti, unë duha adheun. Adheun. Ka në zetë. Unë nuk e dash kam adheun, ha? Jo, po nuk e do adheun fare. Si nuk e po dua? Po se do, ku e ke Shqiponjën, ha? Po këtu e kam ore, në zëmër e kam, në zëmër. E dëgjoj teta Donika, si noqja tha. Qa theti, mo, qa theti, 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 qa theti. Ke bërë ti tatuasht e gjokë si familje në tonë. Qa thua, ore, o, e kisha figurativisht, o, ignorant. E, figurati ashtu. Po, ku diti më nga figuracionet, më ku diti më, re? E, moj, s'marveshun, tani. Po, mo su mërzit keshën vlajt, mo su mërzit fare, tani. Fare. Mirë, mirë, tani, zotrote, me që je patriot, më thuaj pak, qa do të thot kjo festa? Kjo festa? Po. Po, rio tani mo, më bëj provokime, mua tani dhe provokime. Po, nuk dua. Qështë kjo fest? Êshtë fest e flamurit do, qështë kjo fest tani? Po, ti mëndje në ke vetëm për të bërë foto. Po, normale do bëj foto me flamure, me simbole kombëtare. Po, më thuaj pak, nga erdi kë flamuri? Nga erdi flamuri. Nga Marigoja, erdi, ajo e që ndisi. Ha, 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 e gjeta. Ore. He, jam i matë fare. Mirë, e që ndisi, Marigoja, po ku e gjeti idenë, ore? Në Google, moj, ku e gjeti? Ua, në Google, thot. Po në Google. Mirë, dakord. Qa, ka që, ka që di, qa do të temë? Kushe ngriti flamurin? Ismaili. Kush Ismail? Kadareja. Ua! Si Kadareja, more? E ka ngriti Ismail Qemali? Po, o, një soja në ta Ismail Qemali. Si një soj, ore. Po, që bëri me ku kotë të fare? Kure ngriti, kur? Kure ngriti? 1992-1968 mblorë, la. Ua, zot! Kur morëm pavarësinë nga Gjermani, nuk ke ku të kapësh fare, moj, nuk ke ku të kapësh. Po, nuk kam ku të kapësh, nuk kam, po, se je patrioti. Dhe kujton ti që qeveria edhe shteti dhe të gjithë ne kemi nevoj për ju patriotët, vetëm kur është festa e flamurit dhe kur lozë kombëtarja. Po, sa mirë me që shqiptarë, e! Po, jo, pra, jo, sepse... Sepse gjithë ne kemi nevoj për ju t'jenit njerës të mirë, të drejt, jo harbuta e hajduta që gënjejnë e mashtrojnë. Bravo, mësusja e qasës parë. Bravo, bravo, më dhe morat. Dhe di ku do t'i ndek të robat, të krevati jotë. Ti, po, në ku do flë pasaj? Ti do ikësh do flesh në për rrugët e Adveut, se atje ke vëndi, rrugëve. Ashtu, e? Se pun s'ke, po. Jo, në botë, në botë, tu tani, tu dorish. A, mirë, mirë. Kur është ngritur flamuri, kur është festa? Në 28 apo 29? Ha, më kur? Po, shbëri 28, shbëri 29. Kur? Ditën e mërë kur? Ua, kur tash, ore, kur? Nuk më intereson fare, qa? 28 apo 29? Ore, që fu ka 28, 29? 28 apo 29, të thash? Tani, mos, bëj gaf të nderesh robat e mija, more vesh atje. Hajde këtu, hajde këtu. Tuk, 28 apo 29? Po, shbëri 28, shbëri 29. Publicitet! Ua, ma mori. 28 apo 29? Fama në pojato nga njekëse nga puna. Një sekundo. Dale një sekundë se kam gjut. Po pushon një juve, e! Bosa i nati kam këta të orkestrës, po mja ujrat se po slas. Allo! E po të thasho tashi, ngarkoj e ti e ta shkarkoj unë. Apo dojsh ta ngarkoj në ta shkarkosh ti. Po mirë pashu, shkarkoj e ti e ngarkoj unë kur të vi pasaj, ose ajta ngarkojmë të dy e pasaj shkarkojmë të dy në i moment tjetër kur të kemi kërë. Si o, po se ngarkova unë ti se shkarkoj në dotë, pa e o mire këti, si do t'ja bëjmë, nuk shkarkoj e tashu. Am të qeni mutit, po më për të them që kam punë këto. Po lej më ratë tashi, po të them. Hi, hi, hi!
Po çfarë njerëz të bezdiçëm. E me ti ca i bërë Eduard Gjak, ti çfarë ke ti, bam, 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 kotka. Mariana, po ti ç'bën me këtë gjeçkën zbërthuar, ta shprishur zinxhirime. Po ti mbete me zinxhir të prishur me, ne me të... Gjagjitori, po ku je, more? Po ku je, ma? E, dëgjuat, po ti mua më thua tori, ma. E, o, më dhori, se ngatrova tani. E, po qike këto ngatresa të pafalshme që bën? Mirja. Kush je ti me, se s'po me lidhash? Unë jam Sheila. Sheila Haxhiraj, këngëtarja, aktorja. Kam ardhur të prezantoj dhe fustanellën. E, po dëgjo këtu me ti qupë. Se mali me mali nuk takojnë, thonë me Rozana, po njërzi takojnë një ditë. E mua mu bë shumë qefi ta shiq po të takojnë. Ti falemderi, po jam Sheila, nuk jam Rozana. Po mirë me, gjberi Rozana, gjberi Sheila, për fundim mja që i me shoj që ty të ka shumë qefi. E ditë qërë thotë? Kjo Aurela Gacja thotë për ty. Edhe dhe që zëllës ja kalonë, thotë. Qika, e te prove të një, o? Po unë zdua kur ta te proj. Po qësh me kjojtë, maj. Po qesh me një qikë të në bëhet shefi. Po ti me mua me... Mirë pra. Dë gjokë tu. Do të të dalë unë garant, qarë probleme të kesh këtu qoftë me orkestrë, qoftë me publikun, qoftë me tërtë në radio televizion në Shqiptar, do përplasesh në kjo kockë. Po rovë shumë. Shënoj numërin tim aty për shdo problem të krasë. 10, 6, 9, 5, 7, 8, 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 Bëm një mesaj mua të ashtë që ta regjistroj dhe unë të andin. Meri mangi pas ke gishtat. Ku me nisë me dalë me të ashtë? Po ti alfabetin me ke dërguar me, që këmë gjithë. E me ledova mirë që ti e me suze, dhe të ashtë. Që këmë gjithë, thët. Po që kemi pra të gjagjitori? Që këmë? Këllë më, këllë më shmirë. Po që është kjo gjukë që si amasur ndoj njerën, që është kjo gjukë shumë me shkurtime? Po tashi, këshu flasim një gjithë të rindë me shkurtime të anetë. Si të tërë të rindë me? Po të gjithë pra, se kush? Edhe tim birme, tim e bime. Ore të gjithë, më të gjithë, të gjithë, nuk e kuptonë. Si me dha ta timë, ta? Bo, bo, ta vani në kokë me rëzove me qupë. Po e diti, sa nejtë kam dhejnëtur pa gjumën që ju mba një adot që këntimë sonja, a e madhe shtypit, a e vogle shtypit, bë e madhe shtypit, bë e vogle shtypit. Po derë në laja, Arita. Tani... Se doli Facebooku pasaj dërsa vajta unë në laja, s'kishin në nevoj për babalara ta. Tani mos e bëj ka ishtë të madhe, se së shënë i gjë madhe tani ne... Nuk është se nuk dim të shkurën, po thjesht kemi qifti bjem shkurë, ta kuptan? E me po, normal, duhet i bjem shkurë, se sa ta gjesh ti pik pëtje në kuash, leq ti rezik se di fare si esh pik pëtja, qarë për thënë? Jo, për ta ditur e dhjun, po kam qif që ta bejtojmë me kone re, kone shpejt që kemi tani, përshtatemi pra... Unë zdua kur të përshtatem. U përshtat një shoku tim, i ku e shoqa në Gjermani, ku do të vesht? Po ta shi... Po jetë të shkëm. Tani, sa të rri unë të shkruaj gjatë falemderit aty, sa mos i bje shkurt, falem më, puqë, në fund, kajqë. Ua, qarë më ka... Unë nuk e kam këshu si ty. Unë po nuk mora një gotë këpara. Ta iqë qora, Petris, batura, shu e kam shumë qërë. Ti ve kam ka ta ty në zjarin, nojnë gështejnë, nojnë gjatë qarë të ketë, edhe të rri të shkruaj me nge, qëkej mi qarë po benë, në qovë se ka martuar nëjë qubë, nëjë djale uroj të roja, vi madhja, jo e vogla. Falem derit shumë për këtë nderë që më ke bërë, se këtaj që më ke bërë ti mua s'ma ka bërë asneri, që unë Aurela jam shumë smirë njohës si natyrë, për ti nuk më njëjë mua akome. Do me thënë, po në bënë liber me dy apo me tre vëllime? Shata, dhe gjo, shkrimtari i madhë Frederik ndotë si ka thënë. Leqë, ku ka mendë Frederiku të thëllë gjazë, gjazë ka thënë fare Frederiku. Po të gjo mua këtu tash. Ka njërë. Do të amërë ti me shoqe intuitën tashi në telefon, e do të takaloj ty ti këndosh një këngë të të ka shumë qëtë. Po priti që tani, këngë nuk i këndojnë, për të folur flasë, po tani këngë. E po do të këndosh me tashi një këngë. Po të jo pra tani këtë këndojnë. Ta futa syve. Allo! Qarë po bërë me intuita? Po ullja me zërin televizorit. Po mos me e godit qupën, moj, bo boja fa vishalët kësaj të voglës. Mos bërtit, ma. Intuita, lere me! Dë gjokë të tashje, di me ka jam të me. Me shelkën. Po shelë me që të pëlqen ty. Na foli, foli një qik, foli, o sta emocionë. Dhe me foli 2 sekundë, po foli me 2 sekundë, se t'ka shokë që po the. Alo? Alo?
Çfarë thot? Alo, nuk më kupton, more. Pa, nuk e, a nuk e kuptoj më se? Pa, se kupton ti. Pa, se kuptoj unë që e kam grua, do ta kuptosh ti që e ke gruan time. E, mirë tash. Intuita. Do të të them unë më vonë, kështu si ishte nga afër, se kurioziteti njerëzve të thjeshtë. Ik, haj, ik, haj, ik, haj. Shiko, bre, është fiksuar fare me ty, ma shiko, pa i bje prapë. Pa ti lezon gjagji, ma. Pa unë gruas gjagji, i them, qari, i them. Ik me që do t'jam bëllë fare. Moj, që është këj mesaj nga këj numëri pa njoj tërë shumë e rrdi mua në këtë moment të pa përshtatëshme? Që ke këtë telefon, more? Po, telefon me këta e mbajon me kënë. Mos është aji që i fshive numërin, ma? Që bërë i që parë? Mos më thuaj që më kash dalë me qarë thotë. E ngarkova, thotë, kur të vish më sil një dardhë ose një pandispanjë, dalë me ta ngrishtajtë, shukë. Mos u më rëzë puq bëhe. Po si me, pas ka filluar edhe Lushi të shkruaj me të shkurt, tra? E, po, gjatë shkë dhori, të thash që je i prapa mbetur, qik, abdito pak, për shtato. Jeton këtu t'ja, po, si jeton këtu? Po jo, me, unë jam këshu si fantazmë, tash i nuk jetoj këtu, unë jetoj një shujt faroë. Po qatë bani këshumë? Po mja me se latna me këta, po ja fusni me drogë juve, e ju duket fush me lullë gja. Gjoktu. Erda javën tjetër, të premten tjetër, të gjeta këtu do të kam të do të qake, kaj po se! Mariana, apo që të mërtej më dhonë? Po shë ndej, Mariana. Po jam e ku është Mariana. Po jore, së është Mariana tjetër, ke po i këta një, haj. Mariana, po ti të e dhe këtu dhe ndej me, se s'pë mërë vëshë. I ka t'i gjej Mariana. Në kohën kur Shqipëria ishte ende në një periudhë të vështirë, dhe krimtaria ishte kufizuar, në bot këndoheshin këngë të jashtëzakonshme. Kiss nga Prince and the Revolution. Dhe këtë këngë për ju sonte e sjell me zërin e saj të ëmbël, Klara Doçi dhe banda jonë e mrekullueshme. E ndjekim. I just want your extra time and your
E vutre që nuk thash mani, po thash mami. Sepse së fundmi, për të është e njëta gjë. Pasi fëmijët e saj, po e shohin si një para që ecën. Për më shumë, let vitën a tregoj vetë, mami! Faleminderit, shumë faleminderit. Faleminderit, po ju lutem, jo kaq shumë duar trokitje se kam frikë mos u mbetem borx. Edhe do më duhet t'ju paguaj pastaj. Se jo, jam tmerruar nga kalamajt. Kalamajt e mi paguan edhe për ekzistencën e tyre. Po, po, po. Ja e vogla për shembull. Ma, un dua 2000 lek se kam fjetur 2 orë në drek. Idhet e dyta. Ma, unë dua 5.000 lekë se fjeta 2 ore gjysë. Të ma kthen e madhja. Unë, mami, dua 10.000 lekë se nuk fjeta se bëra detyrat. O, mimi, mam, e bëni për mua apo për veten, në? Se ne nuk i presim e gëshër. E të ma kthehen. Pse na bëre? Ka pyete ti kur na bëre? Ua, mu duk deja vu fix si që i thoja unë si me mëje, kur kërkoja para për të shkuar në disco refleksion. Po po, në këtë jetë la në të gjitha, edhe më thoshte i mëmë, do më kujtosh kur të bëhesh nën vetë. Po, gjithsesi, faleminderit. Mami im, në fakt ka investuar për mua që t'jem në këtë situatë, sepse kur fëmijët po rriteshin dhe filluan të flisnin, ajo i thoshte, thuaj nona të keqe nona. Opa, ja kthenin ato. Nona, of dek nona për ty na 5.000 lek. Po. Absolutisht po. Do të më thënë, unë jam shumë dakord edhe bindur që ime më e ka bërë nga dashuria për ta. Po të shtak si rat kam unë që më jam bërë fëmijët si lesi. Po, bëj ham lesi, ham, ham. Mere një biskot, bravo. Po, jo, sigurisht, i është futur në gjak, në ndërgjegje, nuk bëjnë asgjë pa i paguar unë. Nga ana tjetër, im shoq, e ka vetëm në Terezi. Po, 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 po. O burri, them, nuk na dalin shpenzimet, kemi shpenzuar shumë këtë muaj. Po, qa kemi gru? Po, pse mi shqetësohesh? Po, leku shko e vje? Po, kalamajve mos t'u mungoj gjë? Po, po, pa tjetër e drejtë, kalamajve mos t'u mungoj, them nga jashtë. Por nga për brënda, më vjen të ulëras, po pse mor burë, nga qjeli na vinë, po na del vendit, vetëm duke u ropatur, dhe kur u blej në i gjupë në masën më të madhe, tre masa më të mdhaja, ata fëmijët hidhen në protest, sepse nuk është tendencë aktuale. E di, mund të dukem e ashpër, po, e kuptoj, por nëse ju merrni një lapse edhe një letër, do më jepni shumë të drejtë, sepse shumë e thjesht të bësh llogarinë e tjetrit, ë? Megjithatë, unë bëra urgjent një mbledhje familjare. Burri, mami im dhe fëmijët. U thash, jemi një rrog larg vitit të ri. Do zgjidhni, ose do paguani dhe për gotën e ujit që pini dhe e mbushni vetë, ose do ham gjelin e detit. Nuk ka zgjidhje tjetër, nuk i bëjmë dot të dyja. Filluan polemikat, thirrje për kryengritje. Pse më bërë? Për brënda më vinte, pytatat! Por, së jashmi, bëra një kompromis. Po, vendosa, vajzat e vogla nuk do flejnë në drek. Po, ndërsa e madhja do t'i bëj detyrat kur t'i doj kokra shefit. Por, e di shumë mirë që ky muaj do jetë muaj më i vështirë, por gjeli i detit mbi tryez nuk do mungoj. Natën e mirë! Kur mora ftesën për të qenë moderatore në premierën e Fustanellës, vetëm një paralajmëri më dhan. Nëse je beqare, kujdes nga Amarildo. Dale, dale, qim. Qa thjeti me? Po më flisje shumë mrapa krave për mua ti me? Më kapim duket. Po më gjën dhe unda me. Ti duhet jesh Amarildo? E, unë ja. Që kemi si e? Mirë falem dhe që shjeti. Mirë, si e ti. Po,
Për ke po flisje kështu ti mrapa krave? Apo flisje për mua apo jo? Po flisje keq. Tani, që të sqarohemi. Ha. Unë nuk po flisja keq për ty. Unë thjesht po tregoja çfarë më than. Ç'a? Urgjencisht më thoj kush ka thënë. S'ka rëndësi tani. Urgjencisht të thash më thoj kush ka thënë. Po të thash që nuk ka rëndësi. Moj urgjencisht kush ka thënë thash më. Po jo, pra nuk do ta them tani. Bravo. Ha. Tani. Që një femër me sidur, nuk e shite mikun dhe asmi. Bravo. Do të konsideroja kështu për nëse me tërmend, po jam i zen. Oh, po me këkshu me Bleonën apo me Incën? Që Bleona i Incën, oj, leri këto ekset e mija me. Po thoj atyre spofjeve, atyre koklëpjësimi, që Amaril doja e shfijuar dhe nuk ka sy për femër tjetër përveç Vefit. Oh. E kush na qen nga kjo Vefi se paska dhe emrin interesant jo për gjë. Emri Zeri me Dordi. Zeri me Dordi ta zeu. Mos e zura më. Zeri me Dordi do të thoj mashallah. Mashallah pra. Na mirë mbyshje e zihemi për llav goje pasaj. E Vefi është fiuara ime. Okej. E di ku jemi njëri. Ha, njëherë më trego pak. Në Facebook. Një shkruajt e ti besoj. Ti shkruajt ore. Jo, më ajo. U shkruajt i vetëm. Ço folët, ço ta tha? Ha. Më nisi kështu një foto. Ishte një kështu filxhan kafeje, e thoshte mirë mëngjes, kalosh bukur. E... Po ti që i the? Respektet beft mirë kafje, i thoshte. Qa dialogu? Po mirë, ha, ha më tregon qik më shumë tani, se më kurioze, ha. Po e, masaj në filloj lek-lek-leku, edhe po flisim per ditën. Per ditën, deri në orët tjetë darkës. Se pasaj pinte i lacet e diabetit, ajo edhe... Të diabetit? E. Se më sa vjeqës ajo? E, 62 vjeqë ajo, ve. Shende. E, më që qaka? E, më qaka? Qaka, be? Po, mirë më Amarilo, se dashuria nuk përbën problem moshërën, si ka që dueni. Po, pa tjetër. Që ka rëndësi? Ne duemi shumë. Po... Flisim ne, flisim për ditën e, desha pite i lacit i diabetit kjo, se pasaj e zite i gjumin që në të rendë, ato kohrat. Diri sa në kapi mami im. Ati u be ataja. Po mami, që tha mami, si e priti mami? Ka sa pan beri mamaja, be. O e ti tha, unë të shpuze, mos me los mua tha be femrën të botës, apo o meri e silë në shpita, unë se letë flasë shmeta. Edhe ti e qove në shpia? I thash asaj, unë, o do të akojmë, i thash, unë të bej blok. Do të bej blok, tha. Mirë, tha jo. Qa ndodhi pasaj, ha? Do të ishë s'pranoj në fillim, ajo. O, pse? Vefi me, nuk më pranoj në fillim. Pse këshu Vefi? Po se tha, do të themi sekret. Po më pranove pas ati sekreti, tha. Pirdin te, tha. Adet, pa më të fijohen një, tha. I tha shumë, më thoj që je burë. Se mos më thuaj që... Jo, me jo, jo, zoj grua. Ha, pra, ha. Më tha mua, thjesht nuk jam, jam 62 vjetë që, tha, dhe nuk jam mun ajo në foto, tha, e Samantha Karavella, tha. Po, unë e kisha ngre kulotën, kisha rem brenda. Ku më bende syri dritë mua për paracitin që kishte. Po, jo e pranova. Kjo ka rëndësi, ana brëndësore e brëndshmja pra Amarildo. Jo, jo, unë kisha rënë dashurime të brëndshme të asaj. Aaaaaa! E pashtu ishin në foto ajo me të brëndshme, prandaj. E pra Nina shkon fejesa me shibet. Mirë, do me thonë po shkon mirë. Me shibet me mama si ka rënda blaja. Po që në thujme, mami 60 vjetë, nuse 62. Ajo donte nu se që ti bete i smet. Nëse s'ka ta ka për vete. Le që zhjen njerë, zhjen e grijen tër ditën, ku si shtron petët e byrekot për mirë. Rini edhe shikojnë telenovela turke tër ditën, më ka zhen o shela nuk e di, tesra fejtë. Tesra fejtë më ka zhen. E shof që si e mirë edhe i shala do zotit të zhjidet sa më shpetë. Pa ta zhjen edhe kuda vje, kuda vje. Tani ti kjo nëse u be natë, se ka dhe tërë ato lekë në gjepë. Bo me gjendë një rasat që i tani mi vjetë me, se jo për gjepo, doli e më pensioni mami e më pensioni nusës. Pritani. Pritani se imi në minutat e fundit, nuk ka lezet. Unë them të mbyllim bashk. Qa të bëjmë një me, qa të bëjmë? Pra, fustanelës për sonte, i erdi fundi. E që të mbyllim? Shushet, ti themi natë në mirë tani. Shushet, si prezentus edhe unë me. Si prezentus, pra po si. Emi, mbaroj fustanela këte javë, do shikojmë javës tjetër. Po prit, pra po si, ma ndronë që karakterin që të më tingulloj më mirë. Po që të themë unë me? A, të flasë normalisht, po thodi? Ditë që ke dilë më mirë të Amarildo. E, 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 e
Befshi ajer edhe njerë, kjo ishte fustanela për të javë. Ju dua shumë, natë e mira, pak në pjesë.